Lidhemi me Anira Gjonin. Anira, të përshëndes. Përshëndetje. Çfarë na pret gjatë kësaj jave? Atëherë, ashtu siç nisi dita e hënë, na presin temperatura më të larta, më të ngrohta dhe do të jetë një javë me reshje në formën e shiut dhe dëborës në zonat malore, pra të kombinuar. Për ditën e sotme, maksimalet e ditës presim që të shkojnë në bregdet 12 gradë, në zonat e ulta 9 dhe në zonat malore 4, ndërsa për ditën e nesërme presim që temperaturat minimale të zbresin në bregdet në 10 gradë, maksimalet 15, në zonat e ulta minimalet 9 gradë, maksimalet 14 gradë, dhe në zonat malore minimalet presim që të zbresin në 3 gradë dhe maksimalet në 9 gradë. Këto vlerat e temperaturave pra do të lohaten pak a shumë për gjatë gjithë javës. Presim që ditën e indit kemi një rritje tjetër për te rritjes që sapo përmenda për ditën e nesërme dhe do të kemi të shoqëruar me vranësira dhe reshje shiu për gjatë gjithë javës, pra në të gjithë territorin e vendit. Në zonat malore deri në 800 metër, kryesisht do të jetë veriu dhe lindja e vendit që reshje do t'i ketë në formën e dëborës. Ndërkohë, pra kemi një alternim të reshjeve të shiut pothuajse në të gjithë territorin e vendit, veço pra veriu dhe lindjen ku mund kemi reshje priten, reshjet dëborës. Ndërkohë, përse i përket parametrave të erës dhe tjetra, njëra, lidhet pikërisht me intensitetin e këtyre reshjeve, dhe tjena ato problematike sa mund të rrezikojnë zona të caktuara për mbytje? Për ditën e nesërme presim që reshjet në qarkun e Shkodrës dhe të Kuksit të jenë mesatare dhe lokalisht të shkojnë në intensive dhe këto të shoqëruara dhe me shtrëngata. Pjesa tjetër e qarqeve të veriut, duke le të përmendim këtu Dibrën, Durrësin, Kuksin dhe deri në Tiranë, do të jenë rreshje mesatare dhe pjesa tjetër do të jenë rreshje të dobta, vetëm në Vlorë dhe Gjirokastër lokalisht kalojnë në mesatare. Ka vend për koordinim të institucioneve për marrjen e masave, për shembull për daljen e lumenjve nga shtrati? Apo jo, për rrugë të cilat mund të jenë të paaksesueshme, jemi në këto kushte duke qenë se jemi në dimër? Nuk parashikojmë që të kemi përmbytje në asnjë nga qarqet e vendit, ndërsa problematika e ngritjeve ngelet në akset rrugore, në zonat malore, në veri dhe në lindje të vendit. Sigurisht ngritja do të jenë prezente, pasi për datën 16 dhe 17, temperatura minimale është në 3 gradë dhe 1 gradë, çka do të thotë dhe do të kemi dhe reshje dëbore dhe mund të ketë probleme pra për shkak të ngritjeve. Ndërsa nga data 18-19, temperaturat minimale të zonave malore pësojnë një rritje, ato shkojnë në 7 dhe 8 gradë dhe nuk do të jetë më rreziku i ngritjeve as në këto zona. Ndërkohë, përse përket valzimit, detit, çfarë mund themi, ka rrezik, do duhet që të merren masa, si pasoi ndoshta erës, çfarë situata është kemi? Ditën e nesërme presim që për sot, pra dhe për nesër presim që era të flyj mesatare deri e fort në bregdet, kryesisht në pjesën jug perëndimore të vendit, pra do të jetë Vlora dhe Saranda që do të kenë erë më të fortë, pra për sa i përket bregdetit dhe mund të shkaktoj problematika në pjesën e transportit detar. Në kuptaj. Ja, unë po të falenderoj për gjithë standave me ne, besë do t'jemi sërisht gjatë javës, punë të mbarë. Faleminderit, punë të mbarë edhe juve.